Kryeministri Edi Rama e ka nisur karrierën politike që në 1990 me krijimin e Partisë Demokratike. Pas largimit u rikthye në 1998 në ekzekutiv si ministri i kulturës, post të cilin e mbajti deri në vitin 2000 kur u zgjodh për herë të parë si kryetar i Bashkisë Tiranë. Në postin e kryetarit Bashkisë Tiranë, Edi Rama qëndroi për 3 mandate deri në vitin 2011, që prej vitit 2005 Edi Rama është kryetar i Partisë Socialiste. Zëvendës kryeministër Niko Peleshi, drejtuesi vjetër lokal i Partisë Socialiste, prej vitit 2007 Niko Peleshi mban postin e kryetarit të Bashkisë Korç, të cilin tashmë është i detyruar ta lërë. Ministri i Financave Shkëlqim Cani, prej vitesh në forumet drejtuese të Partisë Socialiste. Gjatë viteve 1997-2004 Shkëlqim Cani ka mbajtur postin e guvernatorit të Bankës së Shqipërisë. Në zgjedhjet e vitit 2013, Cani u zgjodh deputet i qarkut Dibër. Ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri është zgjedhur deputet i Kuvendit të Shqipërisë në vitin 2009 si përfaqësues i qarkut të Tiranës. Sajmir Tahiri mban postin e kryetarit të Partisë Socialiste për qarkun Tiranë. Ministri i Mbrojtjes Mimi Kodheli ka mbajtur postin e zëvendës kryetares Bashkisë Tiranë 2002-2005, ndërsa që prej vitit 2009 Mimi Kodheli është deputet e Kuvendit të Shqipërisë. Ministri i Jashtëm Ditmir Bushati, në vitet 2007-2009 Ditmir Bushati ka qenë antar i Këshillit Bashkiak Tiranë, post të cilin e ka lënë në vitin 2009 kur u zgjodh deputet i qarkut Tiranë. Ministre e Integrimit Evropian Klajda Gjoshe zgjidhet deputete për herë të parë në 23 qershor, ndërsa nga janari mban vetëm për 3 muaj postin e zëvendës ministres së punës, çështje sociale dhe shanseve të barabarta. Gjithashtu Gjosha është zëvendës kryetare e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Ministri i Drejtësisë Nasip Naço, prokuror me përvojë të gjatë, prej 1992 deri në 2008. Në vitin 2009 Nasip Naço u zgjodh deputet i qarkut Berat si përfaqësues i LSI-s. Gjatë viteve 2009-2013, Nasip Naço ka shërbyer si zëvendës kryetar i Kuvendit, si dhe ministri i Ekonomisë, Tregtisë dhe Energjetikës. Ministri i Zhvillimit Ekonomik, Tregtisë dhe Sipërmarrjes Arben Ametaj ishte drejtori i tatimeve në qeverinë Ano 1. Gjatë viteve 2003-2005 Arben Ametaj ka mbajtur postin e zëvendës ministrit të Energjisë dhe Industrisë, si dhe zëvendës ministri i Integrimit Evropian. Prej vitit 2009 Arben Ametaj është deputet i Kuvendit të Shqipërisë. Ministri i Energjisë dhe Industrisë Damian Gjiknuri ka shërbyer në administratën më parshme socialiste në poste teknike në Ministrinë e Rendit Publik dhe të Mbrojtjes. Prej vitit 2009 është zgjedhur në Kuvendin e Shqipërisë. Ministre e Zhvillimit Urban dhe Turizmit Eglantina Gjermeni, në vitin 2009 zgjidhet për herë të parë deputet e Kuvendit të Shqipërisë pas angazhimit të gjatë me shoqërinë civile. Ministri i Transportit dhe Infrastrukturës Edmond Agjinasto, prej tetorit 2009 deri në shtator të 2010 ka shërbyer si zëvendës ministri i Transportit dhe Punëve Publike. Më pas ai ishte emëruar ministri i Punëve të Jashtme, post të cilin e ka mbajtur deri në vitin 2012, ndërsa prej 2011 Agjinasto ka mbajtur edhe postin e zëvendës kryeministrit. Ministri i Bujqësisë, Zhvillimit Rural dhe Administrimit të Ujrave, Edmond Panariti. Edmond Panariti ka mbajtur postin e zëvendës kryetarit Bashkisë Tiranë prej vitit 2011 deri në 2012, kur dhe u emërua si ministri i Punëve të Jashtme. Ministri i Shëndetësisë Ilir Beqa. Ilir Beqa ka mbajtur postin e drejtorit të Instituteve të Sigurimeve Shoqërore. Në vitin 2009 Beqa u zgjodh deputet i Kuvendit të Shqipërisë, por mandati i tij u hoq pas një vendimi të gjykatës kushtetuese. Ministri i Arsimit dhe Sportit Lindita Nikolla. Prej 2 mandatesh Lindita Nikolla ka mbajtur detyrën e kryetares së njësisë bashkiake numër 1, detyrë të cilën e la në vitin 2013 pasi u zgjodh deputet e Kuvendit të Shqipërisë. Ministri i Mirëqenies Sociale dhe Rinisë Erion Veliaj, themelues në vitin 2003 Lëvizjes Mjaft, një organizatë që e drejtoi deri në vitin 2007. Në zgjedhjet parlamentare të vitit 2009 ai ishte kandidat për Kuvendin e Shqipërisë përmes listës civile G99. Në vitin 2011 Veliaj u bashkua kryesisë Partisë Socialiste të Shqipërisë si sekretar për rininë dhe emigracionin. Ministre e Kulturës Mirela Kumbaro. Mirela Kumbaro njihet si pedagoge, përkthyese dhe publiciste. Nuk ka patur detyra të mëparshme politike. Ministri i Mjedisit Lefter Koka. Në vitet 2000-2003 antar i Këshillit Bashkiak të Durrësit. Prej vitit 2003 deri në 2007 Lefter Koka ka mbajtur detyrën e kryetarit Bashkisë Durrës. Në vitin 2009 ai është zgjedhur deputet i qarkut Durrës si dhe përfaqësues i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Ministër për Inovacionin dhe Administratën Publike Milena Arito. E diplomuar me rezultate të shkëlqyera në degën e informatikës në Fakultetin e Shkencave Tiranë, Milena Arito ka kryer studimet pasuniversitare në Francë, në Universitetin Paris 6, Pierre Marie Curie, ku u diplomua në master dhe më pas titullin doktor e shkencave në teknologjitë e informacionit dhe komunikimeve elektronike. Ministër për çështjet vendore Blend Çuçi. Blend Çuçi ka mbajtur postin e zëvendës sekretarit për çështjet zgjedhore në Partinë Socialiste. Ministër për marrëdhëniet në Parlamentin Ilirian Celibashi. Në shkurt të vitit 2001, Ilirian Celibashi u zgjodh antar i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve nga Këshilli i Lartë i Drejtësisë, po në shkurt të atij viti u zgjodh kryetari i KQZ-s. Qëndroi në këtë detyrë deri në përfundim të mandatit në prill të 2006. Në vitin 2013 u zgjodh deputet si përfaqësues i qarkut Fier.